Lajmi i vjedhjes nga një pastruese të shumave të mëdha monetare në shtëpit ku ajo pastronte, bëri bujë të madhe edhe për faktin se këto para ishin marrë tek një zyrtare e lartë të administratës shtetërore. Sipas dëshmive, pastruesja Rosetta Dobi kishte më se 10 vite që shërbente në shtëpinë Alda Klosit, ish shefe së kabinetit të ish zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj. Ka qenë vetë 42 vjeçaria Klosi që në datën 15 dhjetor 2022 ka denoncuar grabitjen e një shume prej 120.000 eurosh që gjendeshi në kasafortën e shtëpisë së saj. Në deklarimin e saj në polici, zyrtarja Alda Klosi, që aktualisht punon tek autoriteti mbikëqyrjes financiare, është shprehur se ditën e ngjarjes janë vjedhur një shumë në valutë të huaj më shumë se 120.000 euro dhe 30.000 dolar. Për origjinën e këtyre parave, Klosi ka deklaruar në polici se këto para i kishte të xhaxhajt dhe nuses së xhaxhajt. Po sipas pohimeve të zyrtares, kjo sasi valute ishte para e kursyer ndër vite nga xhaxhaj që ka në Amerikë, i cili sipas saj vuante dhe kurohej nga kanceri. Ndërkohë, gjithë këtë shumë të ardhurash, Klosi ka pohuar se ja kishte lënë xhaxhaj për çdo nevojë që do të kishte. Ndër të tjera në dosjen e administruar nga policia, kallëzuesja Alda Klosi ka deklaruar se i janë vjedhur në banesë edhe disa bijuteri me vlerë, disa unaza floriri dhe me gur diamanti, vath dhe varse floriri, një çantë markës Valentino dhe një portofol gjithashtu i kësaj marke. Pas zbulimit dhe arrestimit të Rosetta Dobit dhe djalit të saj Javier Dobi, autor të dyshuar të kësaj super grabitje, Prokuroria e Tiranës ka nisur hetimin e ish zyrtares së lartë në kryeministri Alda Klosi. Prokuroria po heton zyrtaren për burimin e parave që ju vodhën nëse ka element të veprës penale të fshehjes së të ardhurave dhe mos deklarim të pasurisë pranë Inspektoriatit të Lartë të Deklarimit të Pasurive në Tiranë. Zyrtarja Alda Klosi hyn në kategorinë e punonjësve të administratës dhe ka detyrim të deklaroj pasurinë e saj pranë ILGTPI dhe ka një limit për mbajtjen e parave kesh në shtëpi që nuk duhet të kaloj shifrën e 10 milion lekëve të vjetra. Mbi këto vlerë, gjithçka duhet të ketë një faturë që të vërtetojë burimin.